Shkollat janë institucioni më i rëndësishëm ku si bazë është dija dhe edukimi shumë gjeneratave. Dashuria për arsimin edhe atër kur kishte njësur si mësimdhënëse matematikës, por edhe tash në pozitën e drejtoreshës nuk ju shtjerë kur. Për gati 2 vite në këtë pozitë, Teuta Haxhiu na tregoi sfidat për gjatë punës së saj dhe stafi të shkollës dy dëshmorët në Sheremet të Gjakovës. Atëherë e para që ambienti, dhe më tonë është Lugu Qarragojës, që është një teren që në hyrje të Gjakovës, dhe më tonë për në këtë pjesë, se cili që vjenë, balavachohet me pamjen e parë, që është pamja që fletë vetë, që është vetë masakra ma madhe në Kosovë që ka ndodhë pranë meje, ku janë 376 vrarë në atë pjesë, dhe janë pikrish prej kësaj ane, ka dhe të komunave tjera, mirë po aja është një historinë veti që neve nga përqjellë vazhdimisht. Dhe me thonë, se cilin punë që tje e kryen me një përgjësi shtesë, duke ditë sakrificin e se cilit që ka dhonë, dhe dhonë edhe jetën, që ne sot me jetu. Me gjitha të, dhe me thonë, jo vetëm natyra, po është shkollat ku në kom fillu në dhe të njëtën me punu, duke harë, si më thonë, se matematikës nga Lombardi, komunës Deçanit, kom punu gjatë në këtë shkollë, me gjitha të jam tërhek 5 vitet e fundet për shkak të tutimit, angazhime më në kuvend, por asë njëherë me shpirt e me zemër nuk jam tërhek. Arsimi është gjithë shka për mu, edhe e du. Normal jam mundu qofto në pozitin e deputetes me një mu kësa e shkollë e kam po fushën e sportet, edhe pse kjo fush nuk është bo ashtu si që ka qenë projekti, po me gjitha të me ju dalë pak, sa do pak ndim këti komuniteti po flasë në zancav, ku unë kam marrë ditarën edhe kur kam marrë ditë e para në këtë terenin rejke, skeqe, kështu në tërsi, si që themi na prej pjesët dhe qanit. Me gjitha to, më bëlla faqu me mësim dhënës me kolegë të mi, nuk e kam pas problemin më të vogël për gati 2 vite sa voj bëj. Më kanë pranu ashtu si që kam qenë dhe si që jam. Nuk më pëlqen pjesa të quiturit ose në vri shumë pak ullu në këtë pozitë. Në gjithë kështu pak më kritikojnë. Jam person sepse nuk e shoh veten si ti duhet me pa prej s'lartit, prej një pozitës tjetër, për ti e barabart me gjithë tjertë. Dhe më thënë, klima pozitive në këtë shkollë vërtet është e admirushme. Nuk e kam problemin qofse kolegve ju tham që i kemi detyra qofte dhe për me shku në orë, të kolegë të mi nuk ka asë një problem me i vogli që unë në këtë rasi menagjere, po dhe kolegu të kolegu me shku në orë, dhe më thënë janë dyrë të hapëra, sepse nuk kemi qka me fshe, por në fakt marim për njën i tjetrit. Është një klimë pozitive, janë zonësat të mregullushme, kam komunitetin mregullushme, këta majnë mu me këtë energji që kam, është pikrisht përshka të kolektivit, përshka komunitetit. Fokus të madhë për arsimimin e gruas, ka pasur dhe do ketë gjithmonë kjo shkollë, këtë e potencoj edhe vetë drejtoresha. Ne vetëm në një shoqëri të arsimume, e sidomos të arsimume ka gruaja, në qofë se arsimojmë një gru, dhe ndikojmë që ajo të avansohet, atëherë edhe shoqëria jonë është në nivelin që ne dëshirojmë, edhe nuk duhet më nani këtë drejtëm. E shof edhe i shof, për një me i shof gratë, sinqerisht ju tham, i shof gratë shumë të forta, kur dojnë dhe më thonë edhe kur kanë synime, ato nuk ndalin me realizua andrat e tëne. Tham edhe njëherë, kjo është vetëm një shkollë, e një fshati, që ka 5 fshatra që gravitojnë në këtë shkollë në zonësat. Mirë po është gjithë shka për mu, për shkak se e kam derin hapur ku do që shkoj, edhe në qofë se ne i kërkojmë për shambull përgjësit ose kërkojmë që të nanimojnë në marrin e përgjësive si komunitet. Gjithë komuniteti është një zoni në këtë shkollë, e shofin si pjesë tyre, se në fundit kjo është edhe pjesë tyre. Shkolla është vesh një objekt i thatë, në qofë se ne nuk bojmë punë të mira. Punë të mira i bojmë vesh kër jemi bashkë. Rrjedh nga një familje që kanë punuar gjithmonë në institucione arsimore, nisur nga historia e saj familjare dhe puna e saj si mësimdhënëse, ku kolegë ishte edhe vetë babajnë e saj. E para është familja,
Unë, dhe më thonë, rjedhë prej një familjes, dhe më thonë që punëtor, prindin tim e këm pas punëtor të arsimit 20 vite, përvoj punën në arsim 58, fatkeqësisht, ka vdekë, dhe më thonë si normalist, fillimisht, dhe ditën e partë të punës në shkollë, në Lumbardë, prindin e këm pas si menager të shkollës, si mësuese matematikës e kualifikuar në atë kohë. Ditën e parë që kam shku në atë shkollës, kur kam kap ditarin, më ka dukë si kur po e shof prindin, dhe më thonë ne kemi qujtë agë, shtu babën, edhe më ka pa me sy që ec, në kuptimin si kur ajë dojke më thonë ec vetë. Unë fakt, aty e ko marë fuqin, jo vetëm si më thonë, se por gjithmonë për kraja më e madhe e ti, ne jemi katër motra, në e ka thonë prindi, baba dhe më thonë, nona ka shku ose ka nuk ka gjemtë, ma shumë, që zakonisht ndodhë kjo, mirë po nuk duhet ndodhë, mirë po atë fuqin, më stëmë, shpirtnore, energjin, edhe gjithë shka tjetër e ka marë pikrisht nga përkrahja, nga shtytja e prindit. Tani, pjesa financiare, dhe më thonë, kur ti e ki marë pagën e parë, nuk muj përpajat përmend asë njëherë, kishë artë punëtori teknikë dhe i bjen plikot, në atë ku, ne ishim në një rrethë dhe thotë, dhe më thonë, si përgjes, së si Bajram, ja, plikon tonë dhe pagën. Edhe aga i tha, jo, falë, kjo tha është e të utës, tha, jo të utës, ja që në atje. Dhe më thonë, më ka dukë si kur, diqka, asë njëherë, dhe më thonë, kjo më ka për qilë, normal edhe në familje, dhe të bashkëshorët, dhe që kam shokë, bashkëshorët edhe diqka, për kur një grupë dënë, gjithmonë ja delë, pa e në nënvlerësu asë një punë, unë jam nënë, jam gjyshe, jam bashkëshorëte, indimoj, dhe më thonë, këtë ko, kur vjera më ka ndimu mu gjatë avansimit tim, sot ajo ka nevoj për mu, e kam vjerën 90% është e vërtë, po me gjitha ta, dhe më thonë, ajo fuqia për kraja saj, ka qenë një ndim shumë e madhe mu gjatë karierës time. Po asë njëherë nuk e haroj, ato që ajo e ka bo, edhe sot, me shumë përkushtim, mundohem me i dalë, dhe më thonë, kërkesave, nevojave të saj që ka. Po edhe njëherë për thamë që gratë, kur mblidhen, kur ullin, bisedojnë bashkë, aqë shumë ide dalin, në takimet me to, sa ti thu, ej, unë pas këm pas nevoj edhe për këtë ide. Dhe më thonë, qofshin ato edhe anvise. Pra ndaj sa janë të zonjat, për, ka nevoj për një shtytje, ka nevoj për dikan tjetër, ta shef një krah që është bashk me to, edhe ka nevoj me konë ma e fort, në qofshë është me një shoqe, ose me një grup shoqesh. Ne përcollëm punën dhe sukseset të kësaj shkolle, edhe për kundër faktit që kjo shkollë, njëjtë si kurse shkollat e tjera të shumë fshatrave në Kosovë, e vuajnë faktin e numrit të vogël të nxënësve.